Edhe një jemi sa këtëmuri, përshëndesim të gjithë nga zemra, shpesoj që po kaloni bukurën këndasëm të mërkullushme. Dhe sa të vitë në rala e shoqërisë së Donaldi. Mun ka në atë shumë kërkesë, atë faktikisht Messenger, shumë shokë të Donaldi, e urojnë Donaldi në rastën e martesës, dhe unë nuk po i them emra Donaldi, njëna është Dilla Lufe, Dilla Martuze. Në nga këtu në i mansori herë, se këna me këtu do kam për mansorë. Ka në i mansorë këto, apës ka? Bravo. Po ta mërë dreqit dorën. Shkoj me kange në djemë të mansistëme dhe frytë për jetë pulani i hote. Hajde!
Yeah.
Ik kom zo niet.